Nëse një ushqim është i dobishëm për organizmin ton, duhet domosdoshmërisht të jetë elektrik. Elektrik do të thotë alkalin. Alkalin. Okay. Ato janë vetëm ushqime natyrale që i ka kriju Zoti dhe natyra. Dhe na si njerëz nuk mundet, jo gjenetikisht, na si njerëz nuk mundet me jandru ADN-n apo gjenetikën edhe me kriju diçka, me shti njerëz me besu që është e shëndetshme, sepse nuk është.